Bonjour. Lordi. Juftojnë dhejnë dëshmojnë dhe të martirëve të kombit. Lavdi! Lavdi! Ma shumë është gjeshti, se sa sasija e lullet. Jo, zëllë që i bënë menë në orë. Jo, zëherë. A po e një në dërëmë së të shkutë, një minutë. Lavdi. Lavdi. Është familja e vunë ma shumë këtë. Ata që e kanë provu e dinë që ka të me honë, kërë e vrani shpas, po në rrugë. A bon, në e shpas kështë. A po në ndërim qështë. Lavdi. Lavdi. Jemi në Qysh, është njëra për njëjave edhe dhimbjeve më të mëdha të kohës luftës, pra një masakër e plotë civilve pa fajshëm, pa mbrojtur. E vërteta është se kemi plot vene ku pushojnë pra qindra qytetarë pa fajshëm, pa mbrojtur, pra të asaj kohët pa armatosur. Kjo dëshmon për rrugën e fështirë deri në liri. Nikosisht për dhimbjen e madhe, po edhe është një porosi për drejtësinë, si vendore, si ndërkombëtare, që të vendosë drejtësia, pra dënohen kryesit e këtyre krimeve që janë ndërma të madh që kanë ndodhur pas Luftës së dytë botërore në Evropë. Po, unë isha në ditu me gjithë shëtuar, kem pas të domosafir që kanë qenë refugjat, ata kanë qenë strehumë të na kem qenë civil, barbarë serb, ushtria me gjithë ato forca hinë, edhe bon, tëmë këtë me vranë, djegen, plashketën, gjitha të zezat i bu. Prafërsisht kem qenë 3-400 persona, gjithë fshati këtu, si më kënë të bumë, atër kanona ka ndohë gratë një onë, burat një onë, edhe kështu. Unë jam kënë këmarë pjesë edhe në dëshmi, të jesë në dëshmitarë, po në atë kontributin tonë e keme, po së është i knaqën për familjarë. Kërkesa janë është mënyrë direkte me në animu shteti, ose bashkimi evropian, si ne s'kemë fuqimat madhe si banor, ose si familjarë. Ne kemë pa petë me thëmë kontributin tonë si dëshmitarë, po nuk kemë knaqën nga asë një pikë, shumë pak. Për desa tonë kjo vrasë, o bo, tonë kjo bo dhe dënohet me 2 vjetë, 1 vjetë, edhe s'di ma sa dënohet amon burgas, dënohet 7 vjetin, qa me puna. Për afrësisht të në natë mëngjes, dikun, një orë gjysë 2 që është të dikun. Shumë shpetë në orë kanë bua 8 vjetën, ne më konë civil, kanë shfrytzu rastin edhe. Unë kam babën, dy ajsh, djallin e ajsh, tre djem të mizë babës, dhe mund shtati kam familjes këllë mendi.